Monjeste katërt e tur do të mbahet takimi i radhës në nivel të krye-negociatorëve në kuadër të dialogut Kosovë-Serbi. Nga zyra e zëvendës kryeministrit, njëherit edhe krye-negociatorit të bisedimeve Besnik Bislimit, është konfirmuar se fokusi i diskutimeve do të jetë rruga përpara në zbatimin e marrëveshjes bazike dhe aneksit të saj të Ohrit. Por nga kjo zyrë nuk është qartësuar nëse do të ketë takim tërëpalësh me ndërmjetësin Miroslav Lajçak dhe krye-negociatorin e Serbisë Petar Petković. Ekshiftari politik i kryeministrit Albin Kurti të premtën tha se nuk do të ketë zbatim të pjesëshëm të marrëveshjes bazike dhe se duhet të tërhiqet letra ish kryeministre serbe Ana Brnabić. Letra të cilën e ka dëpënuar ish kryeministria e Serbisë Ana Brnabić në dhjetorin e vitit kaluar, ajo duhet të tërhiqet sepse aty shprehet që për Serbinë marrëveshja nuk është e zbatushme tërsisht, e pranushme tërsisht dhe as ligjërisht e obligueshme. Duhet që të kthehet besimi në marrëveshje dhe pastaj zbatimi i plotë i saj. Pra nuk mund të ketë zbatim të pjesëshëm për zbatim të plotë. Ambasadori i Gjermanisë në Kosovë Jörn Rod pret që në takimin e radhës palët të kenë vullnet të ulën e të diskutojnë për rrugën përpara, pasi konsideron se nuk ka progres në dialog. Pritshmëritë tona janë që krerët e shteteve të flasin me njëri tjetrin dhe të kenë vullnetin të arrijnë progres, sepse për momentin nuk ka shumë progres. E kuptoj që ka zgjedhje, por gjithmonë ka zgjedhje diku. Për qytetarët në rajon, dhe sidomos ata të Kosovës dhe Serbisë, është e rëndësishme që të ketë lëvizje përpara, dhe jam i sigurt që Lajçak dhe ekipi i ri në komision duan progres. Takimi i fundit në nivel krye-negociatorë u mbajt më 17 shtator, megjithatë edhe ai takim kishte përfunduar pa takim tre palësh dhe pa ndonjë rezultat. Për Top Channel, Leonita Bajrami, Prishtinë.